Nga fushatat sensibilizuese, gjobat, mbyllja e biznesit e deri tek bllokimi i llogarive të pasurive të paluajtshme. I gjithë viti 2025 do t'i dedikohet një lufte me disa fronte, kundër informalitetit. Brenda vitit 2025 do të jetë funksional regjistri i aseteve për të gjithë tatim paguesit dhe kush mang detyrimet apo nuk i paguan ato, edhe duke përdorur si strategji shpalljen e falimentit, do të përballet me bllokim pasurish. Për të bërë bllokimin e aseteve të atyre subjekteve të cilat rezultojnë me detyrime. Deri më sot kemi pasur ose kemi hasur në vështirësi për të bërë bllokimin e pasurive të paluajtshme të atyre subjekteve të cilat kanë detyrime tatimore. Gjithashtu kemi dhe krijimin e regjistrit të aseteve, nga i cili do të bëhet dhe një vlerësim dhe një analizë risku për të kuptuar asetet që kanë këta individ ose këto subjekte të cilat kanë detyrime tatimore ndaj drejtorisë përgjithshme të tatimeve. Fokusi kryesor kundër informalitetit do të jetë tek ulja e nën deklarimit të pagave si dhe pagesa e sigurimeve shoqërore. Aktualisht, borxhet e bizneseve për mos pagim të sigurimeve ka arritur në 234 milion euro. Në total, sipas të dhënave që disponojmë aktualisht, ai është rreth 23.4 miliard lek. Duhet 4 miliard lek, po. Më duhet të theksoj që gjysma e këtij borxhi është i pambledhshëm sepse ato subjekte nuk ekzistojnë më, pra janë subjekte të cilat janë mbyllur. Dhe diferenca, pra rreth 12 miliard, është borxh i cili nuk është vetëm janë vetëm detyrimet e sigurimeve shoqërore, por ka dhe penalitete dhe interesa për pagesa të vonuara. Ngritja e regjistrit të aseteve të tatim paguesit ka si synim edhe vlerësimin real të pasurive të tyre. Përmes këtij regjistri, ku do të ketë të dhënë mbi pronat, makinat apo pasurit të tjera, administrata tatimore do të bëjë ballafaqimin e pasurisë me të ardhurat e deklaruara nga tatim paguesi, proces që bëhet për të goditur pasurinë e pajustifikuar. Vetëm nga aksionet kundër informalitetit dhe mirë administrimi, Ministria e Financave pret që vitin e ardhshëm të mbledh 150 milion euro më shumë.